Në Feriza i sot u bën bashkë prisit e institucioneve shëndetësore për të bërë thirrje për vendisimin e kujdes shëndetësor për kancerin e gjirit. Fushata sensibilizuese nisi sot pikërisht në muajin tetor, i njohur si muaji roz. Në qendrën e mjekësisë familjare në Ferizaj, prej mbi 900 ekzaminimeve janë identifikuar 70 gra si të dyshuara, të cilat janë udhëzuar për trajtim të mëtutjeshëm. Qatë gjithë vitit, doktoresha në bote Avdiu, bashkë me dy infermire të radiologjisë Latife Krosa dhe Rabie Ismaili, ju shërbejnë të gjithë pacienteve të cilat kanë nevoj për të bërë mamografin. Gjatë vitit kaluar, në shërbimin e diagnostikës në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, janë kryer domethënë rreth 980 mamografi. Nga këto mamografi që janë bërë domon, ka rezultuar që rreth 70 prej tyre kanë pas dyshime domethënë për ndryshime. Drejtoresha e QKMF-s Nadir Ymeri ka thënë se për ndërgjegjësimin ndaj kësaj sëmundje do të organizohen ligjërata e takime të ndryshme me gra. Do të organizohen një serë aktivitetesh të ndryshme, si mbajtja e ligjëratave, gjithashtu edhe sikurse edhe viteve të mëparshme, do të bëhet edhe diagnostifikimi gjithsesi mamografia gratis, që është edhe vendimi i Këshillit Drejtues të QKMF-s, domethënë për gratë e interesuara. Kuptohet që mamografia bëhet nga mosha mbi moshën 40 vjet, po do të thonë mbi moshën 40 vjet deri në moshën 50 vjet zakonisht duhet të bëhet sipas rekomandimeve të mjekut. Gjithashtu do të mbahen edhe një sër ligjëratash për ndërgjegjësimin e grave tona, gjithsesi edhe nxënësve moshave, do të thonë klasave 8 dhe të 9 nëpër shkolla fillore. Mamografia në Ferizaj bëhet gjatë tërë vitit jo vetëm në muajin tetor, por pa pagesë bëhet vetëm në këtë muaj.